Ministri i Brendshëm Tauland Balla ka zhvilluar sot një takim me struktura drejtuese të drejtorisë vendore të policisë Shkodër. Balla ka kërkuar të merren të gjitha masat që takojnë policisë, duke nisur që nga mbarvajtja e sezonit turistik, intensifikimi i punës për goditjen e grupeve kriminale, si dhe pastrimin e alpeve e zonave të thella nga kultivimi i lëndëve narkotike. Gjithashtu ai theksoi se strukturat e policisë duhet të kenë vëmendje më të shtuar edhe ndaj ndërtimeve pa leje, sidomos në qendrat urbane dhe zona turistike. Na duhet vëmendje shtuar ndaj fenomenit të ndërtimeve pa leje në qendrat urbane ato turistike. Nuk duhet të ketë asnjë tolerim, theksoi ministri Balla para drejtuesve të policisë Shkodër. Më herët gjatë ditës ministri i ri i punëve të brendshme vlerësoi operacionin e zhvilluar nga policia në zonën e Alpeve, ku azhësuan mirë abim kanabisi.